معشومه زمرايب المعشب نوه مال فوشا كان لون زوم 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 اسمیت میه امتیت کاشته ولادی دیل هان ره زکانشتی دیل هان ره زکانشتی دیل هان ره یوشین بوتام بار اتن یوشین بوتام بار اتن یوشین بوتام بار اتن یوشین بوتام بار taku po në këtë vend, këtë gjami, jemi taku para një 2-3 javë në muajnë i shetë Ramazanit. Kësa e radhe, Allah ju shpërbleft birin Bacët Lil, i cili është bon shkak se bet kjo akik e ti, që të në bashkoj edhe një herë, këtë mezhlis, këtu, në gjami, sefës, Allah ju shpërbleft. Unë nuk kam diçka me folë, diçka special, pasi që i kemi një hoxhën në Safir këtu, kisha me kërku prej hoxhës që të nëmbaj një ligjerat shkurtër të mire, inshallah do të kemi dobi, Allah ju shpërbleft edhe njëherë, ta shpeja për fjallin hoxhës Ebu Bekër. Yok ki Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alal zalimin. Falendrem Allahum celle celaluhu. Salavatet selamet yadırgoyim Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët ndjekin rrugën e ti deri në ditën e fundit. Falëndrojmë Allahum Gjele Gjelaluhu që në ka mundësu
ta kalojmë muajin e bekuar të Ramazanit. Falëndërojmë Allahun xhala xhalaluhu për gjitha ato mirësi që na ka dhënë. Falëndërojmë Allahun xhala xhalaluhu për gjitha nimetet që na ka dhënë. Po ashtu e falëndërojmë edhe Allahun ton i cili është bë shkaktar që na ka të bën këtë vend, njënën prej xhamive të Allahu xhala xhalaluhu dihet për akikën. Allahu xhala xhalaluhu ja shtoj bereqetin, edhe Allahu xhala xhalaluhu ju shpërbleft juve të cilët keni marrë pjesë. E keni kryer një obligim prej obligimeve që na ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Obligimet e muslimanit ndaj muslimanit janë 5. E njëna prej atyre 5 obligimeve është mi u përgjigj vëllahut tonë. Nëse ke mundësi me ardhë, mirë. Nëse jo, atëherë e lajmëron. E na, alhamdulillah, e kemi kry këtë obligim. E lusim Allahun xhala xhalaluhu që ne të vazhdojmë prapë në ibadet, sikur që kemi qenë në Ramazan, që kemi adhuru Allahun xhala xhalaluhu dhe që nuk kemi pritu. Po ashtu inshallah Allahu xhala xhalaluhu na jep forcë me vazhdu adhurimin, se ne nuk kemi adhuruar të Ramazanit. Shkon Ramazani edhe adhurimi ibadeti jonë me shku. Mirë po, ne do të adhurojmë Allahun xhala xhalaluhu deri në momentin e vdekjes. Wa abud rabbeke hatta yatiyaka al-yaqin. Adhuroj Allahun xhala xhalaluhu derisa të vjen vdekja. Dhe me thonë besimtari duhet me adhuru Allahun xhala xhalaluhu deri në momentin e vdekjes. Sahabët kanë qenë njerëz të cilët kanë pas dëshirë që vdekja mizon ata duke adhuru Allahun xhala xhalaluhu, duke falë namaz, duke agjeru, duke kry haxh, duke lexuar Kur'an e kështu me radhë. Pse? Se kam dëgju pejgamberin a.s. duke thonë, kullu abdin yub'athu ala ma mata alayhi. Çdo rob do të ringjallet ashtu sikur që ka vdekur. Nëse ka vdekur në adhurim, në ibadet, ai njeri do të ringjallet duke adhuruar Allahun xhala xhalaluhu. Pa marrë parasysh se çfarë ibadeti ka bërë, lexim Kur'anit, agjerim, tawaf rreth Kabës, namaz e kështu me radhë. Vëzër besimtar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se tre personave lutja nuk i kthehet. Tre personave lutja nuk i kthehet mrapa. Kemi edhe shumë, mirë po, në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu neve, na ka sqaru që të kemi kujdes. E para është da'watun madhlum, lutja ati që ju është bërë zullum, pa drejtësi, ja marrësh tokën pa pas nevoj, i bëjsh zullum kojshis, i bëjsh zullum dajës, agjës, vlaut, motrës, çdo kujt që i bën kujt zullum, dije se duaja e tij është e pranuar me Allahu xhala xhelaluhu. Po dhe më konë krishter, po dhe më konë krishter mundët mi u pranu. Pse? Se një prej emrave të Allahu xhala xhelaluhu edhe prej cilësive të Allahu është se Allahu nuk i bën zullum robit të ti. Pra, duhet të kemi kujdes. Pejgamberi a.s. kër e dërgoj Muadhin në Jemen, i tha i të kidahvët e lmëdhlum, frigoju duasë të zullumqarit, ati që i është bërë pa drejtësi. Frigoje duas. Pse? Se mes ti dhe Allahu xhala xhelaluhu nuk ka perde, penges nuk ka. Duaja ti është e pranume të Allahu xhala xhelaluhu. Allahu ja pranon lutjen ati. Andaj, duhet të kemi kujdes. Kuj na përbëjnë zullum? Mundët njeri edhe grusë mi bo zullum, mundët edhe fmisë mi bo zullum, mundët edhe vetës vetë mi bo zullum. Andaj, të kemi kujtesë dhe esër besimtarë, sepse njeriu ka me dhëmë dhëgari para Allahu xhala xhelaluhu. Kur do dalim para madhrisë Allahut,
për çdo punë që kemi bërë, qoftë ajo e madhe apo e vogël, kemi me dhënë llogari para Allahu xhele xhelaluhu. Zullum nuk bën me bo askujt, qoftë edhe kojshia krishter, qoftë edhe kojshia jahudi, nuk bën zullum me bo, se nuk ka cilësi e besimtarit. Besimtari duhet vetëm me fol mirë, besimtari duhet me urdhëru ka e mira dhe me ndalu nga e keqe, besimtari duhet me këshillu. Sa rast e kemi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju është bërë zullum pa drejtësi, mirë pa ai nuk e ka kthyer me të keqe, ai e ka kthyer me të mirë. Pejgamberi alaihi wasallam për këtë ka thënë: frikojeni zullumit, se zullumi është errësirë në ditën e gjykimit. Pra jo mi bën zullum, ama ai po bën mu pa drejtësi, po bën zullum, ai ne të bën, ti ktheja me të mirë, ti ktheja me të mirë që Allahu xhele xhelaluhu me shpërbly. Ti ktheja me të mirë që mu bo sjedhja jote shkaktar që ai njeri mu ulzun rrugën Allahu xhele xhelaluhu. Ndoshta është armiku i dinit, ndoshta nuk e don dinin Allahu xhele xhelaluhu hiç, mirë po me sjedhjet të tua ti mundesh mi bo davet ati. Nëse ishe sjedhjet të tua të mira, ai ka mundësi që mu ulzu, edhe ti mu bo shkaktar që ai me shpëtu nga zjarri i xhenemit, edhe ti mu bo shkaktar që dhe ti me pas sevap sikur ai që po fal namaz, ti mu bo shkaktar që ai me agjeru, edhe ti me pas sevapin në një njëjt. Andaj duhet kemi kujdes, zulumin të largojmë. Allahu xhele xhelaluhu zulumin ja ka bo haram vetës, ka dhe një ibadi, o robrit e mi, unë ja kom bo zulumin haram vetës, andaj mos i bëni zulum njëni tjetrit. Mos i bo zulum babës, mos i bo zulum nanës, mos i bo zulum kojshis e kështu me rallë. Pse? Nëse i ngre durt në qjerë edhe është i sinqert, vallahi ki me bashka ka me ndu. Nëse i ki hin hak, dije se lutja ati kam ju qene pranumet Allahu Gjele Gjelaluhu. Dije se Allahu Gjele Gjelaluhu nuk flen dhe e din se qka i ki boti ati. Ka me nga pranu lutjen ati. E dyta është baba, prindi që bën dua për djalin e vet, për evladin e vet. Nëse ti bën zullum babës, nëse ti nuk kujdesesh për babën tënd, nëse ti nuk kujdesesh për nanën tënde, si ka më kujdes djali jot për ty? Si ka më kujdes djali jot për ty? Nëse baba jot bën dua për ty, o Zot, qafë të theja, o Zot, në të vdes më, dhe me dhënë, kur kja bjen babës më për të hunde që thojnë, vallahi, edhe dua bën baba jetë për ty keq, edhe nana bën për ty keq, dua bën, se? Se e ke të pru më në zullum, e ke të pru në zullum, andaj, kujdesën i dhesër, nëse ti sot jetë e vladë, nesër mundesh më konë babë, mundesh më konë prindë, sikur nëse ti nuk e qefë, nëse ti nuk e dëshirë që baba jotë më lutë kunder teje, atëherë bënu hi mirë që baba jotë me bo dua për ty, baba jotë më lutë për ty, nana jotë më lutë për ty, nana me bo dua mirë për ty. Se? Se duaja është e pranume. Pejgamberi alayhiselam ka thonë tre personave që nuk ju kthehet lutja: e nana, apo baba nëse bëjnë dua për evladin, nëse bëjnë mirë, a nëse bëjnë keq, kuku për ty. Vallahi ka me zënë një ditë prej ditëve lutja aty, beduaja aty në ka me zënë. Andaj të kujdesemi për prindrit tonë, ata që i kanë gjallë, mirë po ata që si kanë gjallë, ata ne të bëjnë dua për ta sa më shumë. Ne ta lutim Allahun xhele xhelaluhu që Allahu t'ja falë mëkatet aty. E vendi për mas mirti që i lutet njeri Allahun xhele xhelaluhu për prindrit,
prindërit e vetë është namaz. Se na 5 herë në ditë thojmë Rabbena gfirli wa li walidayya, o Zoti im, falu mua edhe prindërit e mi 5 herë në ditë. 5 herë në ditë bën dua për babën tënd. Nëse e fal vetëm kani namaz, a ku janë namazet vullnetare që i falim? Ku janë synetet mrena ditës, mrena natës që i falim? Do me thënë, ky djarë të regon se vërtit për e dëmë babën e vetë. Pra, mos i lejo prinder i jëtë që të lutët kundër të e vlajë e midashur. Mirë po bëmë shkaktar që baba jëtë, gjdo herë të bëmë doa. Gjdo herë të bëmë doa për ty. Kështu ka qenë e Burere radiallahu anhu. Ka bo doa për nonën e vetë. Thëtoj nona jenë, Allahu të mshirof që mke eduku. Nona po bën doa për djalin për dhe të o biri im, Allahu që përblesh që pëm respekton kështu. A ka ma mirë? A ka ma mirë se djali me nonën me babën më kënë razi? A ka ma mirë se djali me bëmë doa për babën, baba për djalin, djali për nonën, nona për djalit? Që Allahu Gjeleshanu hu me trujt prej ndeshjes, prej telashe, prej probleme, prej smungje. Mirë pa ka ma keqë se nana apo baba prindi mu lutë keqë për ty. Pra, të kujdesemi për prindi tonë. Si do mos ata që i kanë gjallë, ne të bëjnë dua për ta dhe ne të kërkojnë dua për e tynve, se duaja tynve nuk është refuzume, nuk refuzohë të Allahu Gjele Gjele Ruhu. Duaja vezër nuk refuzohët, mirë po nëse ne i bëjmë haramët, ajo refuzohët, mirë po në realitet nuk refuzohët se Allahu Gjele Gjele Ruhu të rëpërohët që robi i ti, kër i ngritë durët në qëmë, mja këthif thotë. Dhe me thënë, njënën prej tre gjërave e kitë sigurët. Ose, Allahu Gjeleshanu të pranon lutje, ka mundësimi njëherë pranohet lutje, ose, Allahu Gjeleshanu të avanon ato për në ditën e gjykimit, ose, Allahu Gjeleshanu të hek një të keqën. Dhe me thënë, ti je fitusë. Trektin që e bën njëri me Allahun Xhelel Xhelal nuk ka mundësi me hub. Trektin që e bën njëri në dynjë ka mundësi 80% me hub. Jo 100%, po 80% mundesh me hub. Mirë po që bën trektin me Allahun Xhelel Xhelal 100% është fitimi. Mirë po ne ngutemi, ne dojmë e pa rezultatin më një herë. Ne kur dojmë lype për Zotin Xhelel Xhelal u shih, dojmë një herë më pa, po prit ndoshta mas gjysore, mas 2 ore, mas 3 ore, mas 5 ore. Po ashtu edhe ne. Nëse kërkojmë diçka prej Allahut Xhelel Xhelal, mos kërkojmë një herë. Se ne nuk jemi aq të pastër, aq zemrën e pastër nuk e kemi që Allahu Xhelel Xhelal mund të përgjigjë një herë. Ne nuk e kemi një jetën e pastër, se njeriu nëse ka bindjen e madhe të Allahu Xhelel Xhelaluhu, nëse është i bindur se Allahu Xhelel Xhelaluhu ja pranon lutjen, edhe ka bindjen 100%, 99%, 100%. Sigur ai katunar që ka qenë, ka ardhur njëri i ka thonë, o filan, është trejtu kokra e grumrit, është bën 1 dinar. Tha valla, tha se ka më të gajnë. Tha unë e kom gajnë, me adhuru Allahun Xhelel Xhelaluhu, mi kry obligimet Allahu Xhelel Xhelaluhu, e Allahu më furnizon mu, si kur që shna ka premtu. Për që to Allahu Xhelel Xhelaluhu, në ka të rëgun surat Taha, wa murahleke bi salati wa stabir alejha, la nes'elu ke rizqa, nahnu nërzuku. Urdhëraj familjen tonë me namaz, edhe bom durim, na nuk përkërkojmë prej te e risk, na t'japim të risk. Allahu Xhelel Xhelaluhu çandë risk. Allahu Xhelel Xhelaluhu t'jep. Ndështë dikush punon shumë, për nuk merë vëtë se pak, që ato e ka pas risk. Ndështë dikush pak punon, për i vjen shumë, që ato e ka risk. Pra duhet t'adhurojmë Allahu Xhelel Xhelaluhu.
edhe të jemi të bindur se Allahu Gjeleshanuhu në përgjigjet neve. Allahu turpërohet me i këthi dur thot. Vetëm kërkohet prej nesh të jemi të sinqer, të bëjmë dua të Allahu Gjeleshanuhu, mirë po të largohemi haramit, hajes haram, pijes haram, veshjes haram, se harami është shkak që edhe bereqeti mu hik, mirë për dhe mos mu pranu lutja të Allahu Gjele Gjele Luhu. Edhe treta është lutja udhëtarit. Kur del në udhëtim, kërko lutje, kërko prej Allahu Gjele Gjele Luhu, ose nëse e për cilë dikon, kërko prej ti lutje që të lutët të Allahu Gjele Gjele Luhu për ty. Pse? Se duaja Allahu tonë është e pranumë të Allahu Gjele Gjele Luhu. Duaja e vëllot për vëllon e ti, jonë prezencën e ti. Këtu shihet edhe sinceriteti se sa e dhënë shokun tëndë, sa e dhënë njëni tjetrin, sa bëjmë dua për njëni tjetrin. Kur del në thim, nëse jetë ti në thim, bëjmë dua për shok të tu. O Zotë, ruj për fatkecive. O Zotë, furnizoj me evlat, ata të cilët nuk kanë evlat, furnizoj me evlat, ata të cilët janë të sëmur, shëroj, o Zotë. Mos përmend emra. S'ka nevojë me përmend emra se dikush ndoshta mendon me emrin. Jo, jo. Nuk jetë të shkon komun. Me lyp certifikat, Allahu Xhelel Xhelalu hiç pa e cilë ti gojen, Allahu e di se çfarë në jetën e ki. Ti vetëm me bë dua. Për krejt shokët e tu, për krejt vëllezërit e tu, ata që s'kan fëmijë, ata që kanë probleme, ata që kanë borxhe, ata që kanë smundje, bën dua të Allahu Xhelel Xhelaluhu, që Allahu më lecu aty. Sahabët kanë qenë, kër e kanë përcjell dikon, kanë thënë, o vëllaim, më smaron në lutje, bën dua për mu. Andaj, edhe ne lutjen mos të ndalim, mos të ndalim lutjen kur, se lutja është truni i ibadetit. Lutja është adhurim. Nëse ne lusim Allahun Xhelel Xhelaluhu, ne vetëm e adhurojmë Allahun Xhelel Xhelaluhu. Nuk të kushton kur gjo. Drejtoju Allahu Xhelel Xhelaluhu të jesh i sinqert dhe të jesh i bindur se Allahu Xhelel Xhelaluhu ka me të përgjigj. Nëse ke problem, ke borxhe, çka të kesh, kërko prej Allahu Xhelel Xhelaluhu. Për këtë poeti arab ka thënë, mos kërko prej njeriu, mirë po kërko prej Allahu Xhelel Xhelaluhu, se nëse kërkon prej njeriut, njeriu hidhrohet, zemrohet me ty, mirë po Allahu Xhelel Xhelaluhu hidhrohet nëse ti nuk ly prej ati. Ti nëse nuk kërkon prej Allahu Xhelel Xhelaluhu, Allahu Xhelel Xhelaluhu hidhrohet me ty. Mirë po të njeriu nëse shkon me lyp diçka, a i hidhnohet, thot mi lypi, për shumë 200 euro, 500 euro, më ka lyp keri, nane, tekni, kështu që hidhnohet, preket. E Allahu Xhelel Xhelaluhu hidhnohet nëse ti nuk lypish. Po çka me lyp? Çka dush? Të mirat e dynjas dhe të ahiretit. Ka qenë njëri prej sahabeve, i ka qenë uj, pejgamberit a.s. me mor abdes. Ka thënë kërko. Ka thënë, ja Rasulullah, po kërkoj të shëqëroj ty në dynja, në gjennet. Hëve që ta, ka thënë, inshallah është, edhe ti kërko ajo që është me mirë. Jo me kërku këto të dynjas, se këto të dynjas kalojnë. Dikush thotë, bala kom qef me filan futbaleri me qenë. Po ki me nejtë 5 minuta, 10 minuta shkonë. Pse? Se kjo të dynja është kaluse. Mun është me qëndru 5 minuta, 10 minuta, 2 orë, 3 orë shkonë. Mirë po kërkoje që ajo që është me mirë dhe e përhershme është gjeneti Allahu Xhelel Xhelaluhu. Për këtë sahabët, kur kanë kërku pe pejgamberit a.s., s'kanë kërku Mercedesa, ose s'ka kërku deve për shumë me pas deve në mirë. Po kur i ka thonë pejgamberit a.s. kërko, kanë ditë që ka me kërku. Mirë po të nësët, me thonë të kujtë kërko, thëtë një Mercedes të mirë. 220 cesh, ka dhe e këtë ose shka pithoj. Ose dikush të të valla një shtëpit bukur. Qka duhet edhe shpia e bukur nëse ti nuk je rahat? Nëse zemra jo të qarë,
Nëse ti nuk je rahat me grumë tonë, me thminë tonë, me vetën tonë, me nefsin tonë nuk je rahat, as shpia nuk duhet, as pasuria nuk duhet. Andaj, ta lusim Allahun Xhele Xhelaluhu, të jemi të sinqer në lutjet tonë. Që kur ta lusim, ta kemi dije se Allahun Xhele Xhelaluhu ka mëna përgjigjë. Lutja do të pranohet, edhe nëse vonohet, mirë pa jo ka më pranu. Se nuk dim, ndoshta ta ka hekni të keqë Allahun Xhele Xhelaluhu që ta ka vonu lutjen. Su përgjigjë me njëherë, ta ka hekni të keqë një problem që ke pasë. Mirë po kur e din këtë, kur ndonë mas një 2 muje, 3 muje, 5 muje, vëllak më ndosh me të po kështu. Atërë bjenë me në gjitoni e thua, Allah më ka hekë Allahu Gjeleshanu i të keqë. Për këtë, mos të ngutëm, të lusim Allahu Gjeleshanu hu, të kërkojmë prej Allahu Gjeleshanu hu, prej të mirave të dynjas dhe të akhiretit. Edhe mos të harojmë, se kur t'je në udhëtim, bën dua. Nuk ki qka me bo. Nëse shkon me autobus, nëse udhëton, kime u këtu përshomë 2-3 orë, s'ki qka me bo, përveç se dhikrit, përmendjes Allahu Xhele Xhelaluhu, thuj Subhanallah, thuj Elhamdulillah, thuj Allahu Akbar, thuj Estaghfirullah, bon dua, o Zot, rrum i fëmijët, o Zot, rrum a familje. Salamu alaikum. Ti madhe jetër Zot, ti shpirtin më men, më ndihma ja Allah, kur dalim ma shër. Ti madhe jetër Zot, ti shpirtin më men, me i falë ndyre.